nxirremi, po të nxirremi me ftyrë. Dhe me thonë, s'ka rrugë tjetër. Zona Gavrani, si duke ty situata në ditën e 13, pas këtyre protestave dhe pas zhvillimeve të fundit? Kushtrim, mendoj që situata tashmë veç në veri është eskaluar. Eskaluar. Po, mendoj që duket e rrezikshme dhe ka nevojë për një intervenim të menjëhershëm. Nga kush? Po, nga organet përgjegjëse, do të thotë nga organet e sigurisë, kërkon një plan aksional sa i përket çështjeve të sigurisë në vend, një plan strategjik i cili do të ndërthurej në marrëveshjen finale, e cila do t'i bënte të lumtur apo të kënaqur në disa pika të gjitha palët në një farë mënyrë. Unë gjithashtu doja të lidhesha tek pjesa ku sot do përmenden edhe komunitetet të tjera në deklaratën që përmendi dhe zotri Sheholli. Mendoj që tashmë veç jemi në situatë ku komunitetet të tjera, do thot, të cilët gjithashtu mund ndodhë që janë banor të atyre zonave në Mitrovicë, po përdoren si arsye shtesë nga komuniteti serb për të nxjerrur argumente shtesë apo për të plotësuar argumentin e tyre i cili tashmë veç qëndron. Fatkeqësisht, në anën tjetër nuk besoj që do të, ose nuk pres që përfaqësuesit e këtyre komuniteteve cilët janë prezent në Republikën e Kosovës, do të thot aktiv në politik, të vinë me ndonjë deklaratë specifike, për arsye se mendoj që është vetëm një hap më tutje kashi këtyre politikave të cilët udhëhecësit e militantëve, do thoja, në atë zonë, po përdorin si argumente shtesë. Fatkeqësisht, mendoj që në gjithë këtë histori, popujt qofshin serb të cilët jetojnë në Serbi, apo edhe ata të cilët janë në pjesën e Mitrovicës Veriore, fatkeqësisht po keq përdoren me të madhe, sa i përket adresimit të agendave të ndryshme, të cilat sigurisht vinë nga Beogradi, me influencë më të madhe nga Rusia, për arsyet cilat tashmë veç janë të njohura. Nëse gjatë këtyre ditëve ka patur një deklarat ose ka patur një pozicion të zyrtarëve qeveritar pak më të kujdesshëm, sot sikur edhe nga raporti i Violës më herët, por edhe nga konferenca për media e zotit Sveshta, si sikur kishte një deklarat direkte, kur thotë se nëse nuk i largon këfori barikadat, për cilën thotë se e ka detyrë, që nga Sveshta thotë se këtë mund të bëjmë ne, pra institucionet e Kosovës. Shkojmë e deklaratën. Besoj se këfuri